Pëkat, kishe diçka për thëmë, pasaj për të kaluar dhe kjo që sugjeron Duli, thotë do të ketë proteste dhe që mpik mëngjesit, nëse është e nevojshme. Ideja është kjo që mos e bëjmë shumë, po themi intelektuale edhe këtë lloj diskutimi. Po. Për mendimin tim ka një gjë për ta përligjur ose mirë legjitimimi i çdo qytetari ose të paktën atyre që janë opozitarë, që ndjen veten opozitar në këtë vend, për të bërë një protest, ka 1001 arsye, të them drejtën. Kushdo mund ta gjej veten atë protest. Tani, pyetja që bëni jo vetëm ju, po e shikojnë gjitha mediat është pse këtë lloj mjeki, po themi procedurat për të protestuar. Sepse protesta duhet të jetë në DNA, po themi të opozitës, është e pashmangshme, do duhet. Një opozitë që nuk proteston, ndaj po themi të gjitha pranësimin në këtë vend nuk është opozitë. Sidomos Partia Demokratike që pretendohet të paktën që është alternativa e qeverisë së këtij vendi, sepse përndryshe i bie që jemi në diktaturë. Unë e mendoj madje, nuk është se vetëm e them. Por çfarë ndodh? Problemi ekziston gjithë kjo pyetje pse kjo lloj mënyre? Tani un po ju marr shumë thjesht për bërë një analizë real politike. Çfarë ndodh? Që ai deputeti faktikisht do duhet të bëjë luftën politike në parlament. Po kur ti atë e përjashton 60 ditë, jo një, po 20, kush do ta bëjë këtë luftë? Pra, duam apo s'duam, deputeti ka dalë ai në rrugë, pra ka dalë atje bashkë me të gjithë ata që të cilët e kanë votuar, është me zgjedhjen e vet. Është në drejtën e tij. Po. Sepse unë besoj që ka dhe shumë kauza goxha, për mendimin tim goxha të forta realisht. Sepse këtu po shkojmë afër zgjedhjeve dhe kemi të dy, po themi kemi lidhur në opozitës në burg, kemi dhe numrin 2 të opozitës në burg. Kemi dhe një nga zërat më të fuqishëm opozitar, që unë sot fatikisht isha dhe vizitova në burg, zoti Saljani. Pra këtu realisht po shkojmë në zgjedhje kur në fakt është zgjidhur dhe kemi dhe rezultatin tavolin. Si mundemi dot që të pajtohemi me një gjë të tillë? Kjo është e papranueshme, edhe e vetmja gjë që unë nuk mund ta konceptoj dot. Kemi rënë në diktaturë, kemi të këta i thonë autokraci, demokraci hibride, i vendosin sa emra, nuk e di. Jo, është diktaturë kjo reale. Nëse ne dim tashmë që nëse ti ose do ta shohësh pushtetin, pra kjo është një person që i bëhet bizneset, kjo është një person që i bëhet qytetarëve të thjeshtë, profesionistët, gjithë në këtë vend, që shikon se unë e kam fituar këtë, ose hajdeni tek treni im, ose ju do të jeni kundërshtarët e mi dhe unë në çdo moment do kem probleme, po themi në thojëse do t'ju shtyp. Nuk kuptova në këtë punë. Avokat, nëse kemi minimum demokracie dhe prandaj tashmë opozita është në rrugë. Tani do duhet bllokohet në rrugët, a duhet bëhen mjetet e tjera fatikisht po themi të protestës, kjo është një problem tjetër. Por të thuash pse po shkojnë atje? Po ja pra në parlament e kanë pamundur të shkojnë. Jo, nuk pyes pse po bllokojnë rrugët edhe pse mund të djegin goma. Pyetja ime është çfarë do të arrijë nëpërmjet kësaj forme, avokat? Kjo është pyetja ime, a do të arrijë diçka opozitarët demokratët nëpërmjet kësaj forme? Tani e vetme gjë për të mbajtur gjallë opozitarizmin janë protestat. Dhe nëse ne do të themi që shikoj se po dalim në media. Jo, dakord, po ama retorika e opozitarëve është kjo, avokat. Avokat, opozitarët demokratët thonë kryeministri Rama është i gjithë pushtetshëm. Pra, është komod që në Shqipëri të vendos vetë dhe të bëj çfarë doj. Përpara një kaq të pushtetshmi, a do të bëj le të themi dobi bllokimi i rrugëve dhe djegja e gomave? Prandaj u ngrë pyetjen edhe them, a do të shërbejnë protesta, se ju keni drejtë që nëse zbohet opozitarizëm. Informacion më shumë, mund t'i blokim rrugës, të djegjen e gomave, nuk e di, po me gjithë atë, mund t'jetë edhe kjo. Shpresoj që të mos jetë kështu. Opozita ka bërë disa kërkesa, i lirë, jo një sekund, ka bërë disa kërkesa, që kryefjala e kërkesave, po themi, të opozitës është krijimi i qeverisë teknike. Unë në fakt do doja që me këto protesta, që nëse do ketë një paralizim, po themi qoftë edhe të pengimit të nuk e di të televizës e një qytetarve, apo aspektet e tjera të jetës shoqërore, të ishte një këmban alarmi apo sensibilizimi edhe për ndërkombëtarët në këtë vend. Unë këto nuk arrita kuptoj, sepse faktikisht me thëndë të drejtë... Po pse pra, pse nuk reagojnë, se pati edhe protest në Parlamentin Europian? Nëse nuk kanë ekran ndërkombëtarët, nuk e merr kurrë qeverinë teknike. E kam thënë, e stërthënë. Është e pamundur. Por ama uroj që me gjitha këto mjetet të protestës të sensibilizojnë. Avokat, jo vetëm sepse... A më thua do pse nuk reagojnë ndërkombëtarët edhe mbas protestës në Parlamentin Europian? Pse? Nuk ke një... Fatikisht e kam bërë gjithë, po themi atyre që cilët janë drejtues dhe sot, sepse ka një gjë, qysh nga viti 2019 minimumi, diçka e tillë, kemi një gjumë letargjik, ne kemi qenë mësuar që në këtë lloj krizash ndërkombëtarët ishin aktivë.
Tashmë nuk i kemi më. Po pse s'janë pra? Ona kanë lënë vetë. Pse s'janë? I ka bler kryeministri Rama edhe ndërkombëtarët. Jo, shiko, bota ndjes përpara. Ona kanë lënë vetë se shiko, bota ka sot halle të tjera, gjeopolitika ka të tjera. Më skep ja, një sekond sa ta mbaroj. Ndjes. Të lutem. Jemi deri në fundit avokat. Kjo opozitë tashmë ka liderin e tij në burg. Ka numrin 2 të opozitës në burg. Po. Tashmë si mund të ketë besim që të shkojmë minimalisht për një garë reale? Nuk të zgjedhim me këtë kryeministër, kur në fakt kur dihet që vota do të merret, do të vjedhet. Ky është një problem shumë i madh. Dhe nuk është se po e kërkon thjesht për një komoditet tjetër, po e kërkon që të ketë një disa rregulla loje që minimalisht të thotë që aty si do votojnë qytetarët, do të numërohet ajo votë vetëm për këtë. E kuptova. A nuk është kjo një drejtë minimale që do duhet të sigurohet? Kaq. Vëri do ta mbyllim bash, po dua ta pyes pak avokatin, duke qenë se ka pasur një takim të rëndësishëm ditën e sotme. Me zotin Saljani. Avokat, na thuash në detaj? Jo, zotin Saljani, si që dini, besoj që kësh bërë dhe tashme publike, po? I është drejtuar institucionet ndërkombëtare, ka kuptuar dhe ai edhe brenda atje që ato duhet i kemi partner. Pra e ka cilësuar si burë politik? Jo, kjo është e pa diskutuar, i dënuar i parë politik e kam thënë, në mënyrë absolute. Vetëm se ka një diçka, vetëm po një gjë po ju them, nuk ka ndodhur kurrë në kundërshtim të Shqipërisë. Avokat, ju i keni argumentat, i keni, jo vetëm një sekond, i keni argumentat e mjaftueshme për ta mbështetur diçka të tillë, pra burgun politik? Absolutisht. Absolutisht. Është një proces që shumë shpejt do shikojë do të zhbëhet. Në mënyrë absolute. Ku e mbështesni mbrojtjen? Ku e mbështesni mbrojtjen, avokat? Ju lutem 2-3 pikat më të rëndësishme. Po i themi diçka. Po. Nuk dua t'i hy sepse kemi bërë kaq shumë, janë bërë kaq shumë debate televizive pa fund. Kemi të bëjmë me një dënim politik për kallëzim publik, nuk ka ndodhur në këtë vend. Kallëzim publik s'ka ndodhur. Është hera e parë që ndodh. Dhe po them që zoti Saljani e ka kuptuar që do duhet i drejtohet tashmë ndërkombëtarëve. Ka një letër të hapur dhe jo vetëm, nuk do të mbaroj këtu, unë uroj që shumë shpejt. Si vion? Për ta kuptuar këtë lloj mendësie dhe këtë lutem, këtë lloj mendësie ka një gjë. Nëse për ta përmbyllur pelegrinazhi i gjithë besimtarëve në kishën e Shënohut, po? Pelegrinazhi tashmë i gjithë opozitarëve në këtë vend është burgu i Firit. Kam takuar qytetarë pafund që nuk e njihni fare zotin Saljan, që kërkonin të takoni, pavarësisht se është e pamundur. Më kuptoni çfarë po ndodh në këtë vend? Prandaj them që ore ka zë opozitar. Dhe kupton shumë mirë se kush është ky person, ky njeri i cili realisht nuk ka sakrifikuar për veten e vet. Ka sakrifikuar faktikisht për të pasur ta qytetar të drejta minimale, për abuzimet që janë në këtë vend, për të gjitha padrejtësitë që janë në këtë vend. Këto kallëzime që çfarë ka bërë Zotë Saljani? Ka denoncuar pikërisht padrejtësitë në këtë vend. Korrupsionin, vjedhjen, mbjellën me ashash të çdo lloj parcele. Këto ka bërë, çfarë ka bërë? Saljani është në burg pikërisht për këtë lloj gjëje, se ka denoncuar këtë lloj pushteti dhe këtë lloj katrahure dhe këtë lloj afere korruptive. Kjo është e vërteta. Dhe realisht unë pash absolutisht ishte jashtëzakonisht edhe nga ana po them emocionale ishte jashtëzakonisht i optimist fatikisht, edhe pse ishte në izolim, por realisht ku do jam edhe vetë personalisht më dha një nuk e di pak shpresë sepse edhe mund të kemi, po themi, gjëra pozitive në këtë vend. Avokat, do qëndrosh edhe pak minuta apo do të përshëndes? Ke imbenjime? Jo, unë këtu jam. Okej, se doja ta mbyllja me Dhulin. Dhuli.